Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Falëndrimi qoftë Allahut azza wa jall, salavat dhe selamet u na dërgojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre që e pasuan dhe ndjekin rrugën e tij me të mirë deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë me librin i cili flet për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku jemi duke shtjelluar dhe duke shpjeguar për luftën e Bedrit. Dhe sot me lejen e Allahut subhanahu wa taala do flasim për fituren e Bedr. Vëllezër të nderuar, kur flasim për fituren e Bedr, atëherë patjetër duhet të ndalmi dhe të meditojmë nga ajetet e Allahut xhallahu ala dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se si u erdhi fitoria atyre, pra si triumfuan ai grupi vogël ndaj trefishit të grupit të pabesimtarëve në Bedër. Me të vërtet, besimtari nuk dohet të kalon ngjarjet e Kur'anit dhe ngjarjet që janë transmetuar nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vetëm kalim the. Mirë po ai duhet ndalet, të studion ato dhe të merr mësime dhe të nxjerr dobi për ngjarjeve të cilat Allahu subhanahu wa taala i ka përmendur në Kur'an. Nëse meditojna fitoren e Bedr, vëllezër të nderuar, do vërejmë se fitoria vjen nga ajo që muslimanët nuk e presin fare. Pra kur ty të mbyllen të gjitha dyrt dhe kur ti fare nuk e shpreson se fitoria mundet me ardh, atëherë Allahu subhanahu wa taala jep leje dhe sjell fitoren e tij. Dhe e sjell Allahu azza wa jall fitoren tek muslimanët. Gjithashtu nëse meditojmë fitoren e Bedr, e vërejna vëllezër të nderuar se fitoria mundet me ardh edhe nga ajo që muslimani e urrejnë. Siç edhe do sjelllohet në detaje. Gjithashtu fitoria në Bedr ka ardhur nga ajo që besimtarët mos ja atribuojnë fitoren vetes së tyre, mirë po t'ja atribuojnë fitoren Allahut subhanahu wa taala. Siç thot Allahu në Kur'an, وَمَنْ نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, dhe fitoria vjen vetëm prej Allahut. Dhe sa i përket gjendjes së besimtarëve dhe daljes së tyre në Bedër, Allahu subhanahu wa taala e ka treguar në detaje në surën Anfal. Dhe surja Anfal, për atë që nuk e din, është surja më së shumti e cila trajton luftën e Bedrit, ose nëse na u lejohet me quajt surën Anfal, pra surja luftës së Bedrit, pra e meriton me marr këtë emër për shkak se e trajton domthon luftën e Bedrit dhe luftën e Furqanit, pra dallimit mes të vërtetës dhe të pavërtetës. Dhe gjithashtu vëllezër të nderuar, e vërejna domthon në luftën e Bedrit se Allahu subhanahu wa taala u sjell fitoren atyre të cilët janë të durueshëm dhe të qëndrueshëm në betejën e tyre përballë armikut. Pra se është gjendja e besimtarëve në luftën e Bedrit. Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an, wa inna fariqan min al-mu'minina lakarihun, dhe një grup prej besimtarëve e urrenin pra takimin me armikun dhe ballafaqimin me të. Dhe disa prej tyre e shenin se ato mund të jetë eliminimi dhe mbytyja e besimtarëve për shkak numrit të tyre të vogël. Dhe gjithashtu Allah azza wa jalla përshkruan dhe thot, ka'annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun, dhe sikurse të ngrehen apo të zvariten tek vendi i vdekjes dhe ata sikur ishin duke shikuar atë. Po kështu Allahu xhallahu ala përshkruan gjendjen
se si është urrejt takimi me dhe ballafaqimi në luftë, pra në luftën e Bedrit. Mirë po, si ka ardhur fitoria vëllezër të nderuar? Pra si ka ardhur fitoria këtij grupit vogël, ka shi këtij grupit madh. Allahu subhanahu wa ta'ala, nëse meditojmë Kur'anin dhe hadithet e pejgamberit alayhis salam, e vërejna se kanë qenë prezent 10 ushtar prej ushtarëve të Allahu xhallahu ala në luftën e Bedrit. Dhe 2 nga këta ushtarët, siç do shpjegohen, janë shumë të çuditshëm. Edhe pse janë ngritë me luftu Allahun dhe pejgamberin alayhis salam, ata e kanë quajtur veten e tyre në humner, e kanë quajtur veten e tyre në humbje dhe në xhehenem, pra Abu Jahli dhe Iblisi mallkuar. Prandaj, cili është ushtari i parë që ishte prezent në luftën e Bedrit? Ushtari i parë, vëllezër të nderuar, kanë qenë melaqet e Allahut xhallahu ala. Asnjë komandant dhe general ushtarak në botë në ushtrinë e tij nuk mundet me i përfshije melaqet. Nga se ka këtë mundësi. Mirë po kjo është dhuratë që Allah azza wa jalla ja jep atij që don. Pra i zbret melaqet në përforcim dhe ndihmë ndaj muslimanëve. Prandaj në luftën e Bedrit Allahu xhallahu ala ka zbrit melaqe. Dhe melaqet kanë prezantuar në Bedr. Dhe përveç Bedrit Allahu xhallahu ala tregon se melaqet kanë marrë pjesë edhe në Hunain, edhe në luftën e Ahzabit dhe në lufta tjera që Allahu xhallahu ala i ka zbrit. Melaqet është shtyllë e imanit të besojmë, pra pas besimit në Allahun xhallahu ala. Dhe thot Allah për melaqet në Kur'an, la ya'sun Allah ma amarahum. Asnjëherë nuk e kundërshtojnë Allahun në atë që urdhërohen. Wa yafaluna ma yu'marun, dhe zbatojnë atë që urdhërohen pejonës së Allahut subhanahu wa ta'ala. Melaqet Allahu subhanahu wa ta'ala u ka dhënë fuqi. Merre si shembull popullin e Lutit alayhis salam, kur i ka dërguar Allahu xhallahu ala Xhibrilin dhe Mikailin. Atëherë Xhibrili alayhis salam e ka fut krahin në këmbët e tyre, në tokën e tyre, pastaj ka ngrit në qiell, siç ka në transmetime që ulurimin e qeve kanë dëgjuar melaqet në qiellin e parë, pastaj kanë kthyer përmbys. Pra një melek e ka krye këtë dënim dhe këtë ndëshkim me unin e Allah subhanahu wa taala. Po ashtu nëse marrim shembull Mikailin, apo e marrim shembull melekun e kodrave, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është kthy prej Taifit, atëherë Xhibrili alayhi salam i ka dalë në rrugë dhe i ka thonë pejgamberit alayhi salam, shika ka kodrat, dhe ka pa melekun e bjeshve. Pastaj i ka thonë përshëndetje me selam, dhe i ka përshëndet pejgamberi alayhi salam, dhe i ka thonë meleku i kodrave, o Muhammed, nëse ti e pleje, pra nëse ti thua, atëherë unë i bashkoj këtu 2 kodra dhe i mbys këtë popull. Pra shikoni fuqia e kësaj melaqe. Ka pas gjendje dhe fuqinë me i bashku këtu 2 kodra dhe me i shkatrue dhe me mbyt popullin e Taifit. Mirë po pejgamberi alayhis salam tha jo, nga se ndoshta dikush do del prej tyre që thot la ilaha illa Allah Muhammed Rasulullah. Dhe sa i përket pro melaqe, ato kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit. Thot Allahu xhallahu ala në Kur'an, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Për kujta, kur ju kërkuat ndihmë, dhe Allahu xhallahu ala u përgjigj juve, enni mumiddukum bi 1000 min al malaikati murdifin. Thato në do ju ndihmoj juve me një batalion ushtarësh që numri i tyre është 1000. Pra Allahu xhallahu ala këto e përmend 1000 melek në momentin që pejgamberi alayhis salam kishte bërë dua, dhe kur sahabët kishin bërë dua dhe kishin kaluar natën duke e lutë Allahun xhallahu ala që Allahu azza wa jall me ju ndihmu atyre. Dhe si për fillim, Allahu xhallahu ala i zbret 1000 melek në ndihmë ndaj besimtarëve. Pastaj Allahu xhallahu ala thot në vazhdim, pra në ajetin tjetër apo në ajetin e surës Ali Imran, thot wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Allah ju ka ndihmu juve në Bedr kur ju ishit të dobët, apo ju ishit pak. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kështu që keni dëruar Allahun dhe behuni prej atyre që falenderojnë atë.
Pastaj thot Allahu në vazhdim: idh taqulu lil mu'minina ala yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al malaikati munzilin. Thot përkujto kur ti u thoshe besimtarve, a u mjaftojnë juve që Allahu xhallahu ala të zbret 3000 melaqe të zbresin njëra pas tjetrës. Bela in të sviru e të teku, thëtë Allah, po gjithsesi, nëse ju të regoni të durushëm, shiko kushti i parë, dhe u të teku, dhe jeni të dëvashëm, wa ya'tukum min thawrihim hadha yumditkum rabbukum bi 5000 min al malaikati musawwimin. Dhe nëse ju të regoni të durushëm, dhe të regoni të dëvashëm, edhe nëse juve ata ju sulmojnë armisht, pa besimtar me një sulm të vrullshëm, atëherë Allahu xhallahu ala juve u zbret 5000 melaqe për melaqeve të dalluara. Pra shikoni një herë përmendet numri 1000, pastaj përmendet numri 3000, pastaj përmendet numri 5000 në luftën e Bedrit për me zbrit melaqet. A thu ku është urtësia, vëllezër të nderuar? E para, kjo ishte si stimulim dhe si harres ndaj besimtarve, se me juve janë melaqet të cilat do luftojnë në luftën e Bedrit. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala e bëri këtë numër, pra 1000, 3000 dhe 5000, si lloj kurajo për besimtarët, se do ju vinë vazhdimisht ndihma nga qielli, pra nga ana Allahu subhanahu wa ta'ala. E ke po sikur për shembull me konë në një luftë, përballë me armikun, dhe ti e din që të kanon një batalion me 1000. Po pas atij batalioni vjen lajme të ushtarë që kanë ardhur 3000 ushtarë tjerë. Pastaj pasi që arrin ata vjen lajme që kanë ardhur edhe 5000 të tjerë. Domethënë kështu Allahu xhallahu ala ka dërë që me ju dha kurajo besimtarëve dhe me i qetësu zemrat e tyre dhe me i gëzu dhe ata mundi të sigurt dhe rahat se Allahu xhallahu ala është me ta dhe me laqet i ka zbrit në ndihmë ndaj tyre. Prandaj ne treguam më herët se Xhibrili alayhis salam e ka shkatruar një popull i vetëm, ose meleku i kodra me bashku dy kodrat. Po pse gjithë ky numër i madh i melaqeve? Pra si lloj kuraje se numri në këtë rast është një lloj qetësimi dhe një lloj stimulimi për besimtarët se është numri më i madh se sa numri i armikut, pra duke përfshirë melaqet e Allahut subhanahu wa taala. Allahu azza wa jalla than Kur'an për numrin e melaqeve: وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ. Allah azza wa jalla nuk e bëri këtë, pra dërgimin e këtyre batalionëve për melaqe vetëse si lloj myshde dhe si harris për juve. وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ, dhe që t'ju qetësohen zemrat e juve. Pra ishte për gëzim dhe myshde si harris dhe qetësim për zemrat e besimtarëve që u vinin melaqet batalionin e ndihmë ndaj muslimanëve. Përveç që erdhen melaqet, vëllezër të nderuar, hadithet e pejgamberit alayhis salam dëshmojnë se melaqet që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit kanë qenë të përzgjedhura. Pra melaqet janë të përzgjedhura, mirë po në mesin e melaqeve janë zgjedhur melaqet të përzgjedhura. Njëjtë sikur se për njerëzve që janë pejgamber të përzgjedhur, njashtë edhe te melaqet ka melaqet të përzgjedhura. Dhe në luftën e Bedrit transmetohet një hadith në Sahih Buhari nga Rafa'at ibn Rafi radhiyallahu anhu se Xhibrili alayhis salam e ka pyet pejgamberin alayhis salam. Edhe i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si konsideroni pjesëmarrësit në luftën e Bedrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë njerëzit më të mirë. Në transmetim ka ardhur njerëzit më të privilegjuar apo më të dalluar. Në transmetim tjetër ka ardhur se janë njerëzit më të mëdhej, pra pjesëmarrësit në luftën e Bedrit. Xhibrili alayhis salam i ka thonë njashtu edhe melaqet më të mira dhe më të dalluara kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit. Pra në luftën e Bedrit ka marrë pjesë Xhibrili dhe ka marrë pjesë Mikaili dhe ka ardhur në transmetime se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra transmetimi ka ardhur nga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ditën e Bedrit ka thonë: "Hadha Jibrilu akhidhun bi ra'si farasihi." Do të ky është Xhibrili i cili e ka kap kalin e tij për kokën e tij dhe është duke luftuar, ndërsa armët e tij i bën në krahët e tij. Pra ka përshkruar Xhibrilin alayhis salam se si ka marrë pjesë në luftën e Bedrit
Dhe gjithashtu e transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përgëzuar Abu Bekrin radhiyallahu ta'ala anhu dhe i ka thonë se ka zbrit Xhibrilin e Bedr. Pra ka zbrit Xhibrilin e betejën e Bedrit dhe ai është duke luftuar me armiqet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se pas Xhibrilit ka zbrit me melaqet, pra grupe, apo batalione, apo qeta, në ndihmë ndaj muslimanëve të cilët kanë qenë të lidhur me Allahun subhanahu wa ta'ala. Imagjinoni vëllezër të nderuar, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk flet përveç se me shpallje, të thotë ty se me ty janë melaqet e Allahut xhallahu ala. Pra janë prezent, ato do na shoqërojnë në ballafaqim me mushrikët e Mekës. Pra çfarë gëzimi, dhe çfarë qetësie, dhe çfarë sigurie kanë përjetuar sahabët. Prandaj ai i cili din që Allah është me të dhe melaqet janë me të, ai nuk ndihet i tmerruar, dhe nuk ndihet i friksuar, dhe ai e din se Allahu xhallahu ala do ndihmon atë, ka ai nuk e pret fare. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna bihi qulubukum. Dhe Allahu xhallahu ala thot nuk e bëri këtë vetëm mirë për juve dhe për t'ju qetësuar zemrat e juve. Pra besimtarët, përveç që ndëgjuan hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se melaqet janë zbashku me ta në luftën e Bedrit, Allahu xhallahu ala u mundësoi sahabëve që t'i shohin melaqet, mirë po t'i shohin ato në formën e disa burrave, të cilët ishin personifikuar në formën e tyre dhe luftonin në luftën e Bedrit. Dhe transmetimet kanë ardhur vëllezër të nderuar. Transmeton Muslimin sahin e tij nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma se përderisa thot kanë qenë muslimanët pra në luftën e Bedrit duke luftuar, atëherë e kanë dëgjuar një prej muslimanëve se si një prej mushrikëve goditet me kamxhik. Mirë po ky nuk ishte kamxhik në dorën e tij. Dhe pastaj prej kësaj goditje ati qohet huna dhe fytyra e tij. Dhe pastaj e ndëgjon një zot duke thonë aqdim Hajzum, pra përpara o Hajzum. Pra ky është një prej melekëve të cilët luftonin në luftën e Bedrit, dhe ky transmetim pra ka ardhur në Sahih Muslim. Dhe atëherë ky sahabiu habitet se si e shekit mushrikun në mohon e tokë dhe e shes se si në mohon i je vdekja prej anës e këtij meleku të Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj, pra përveç transmetime dhe fjalëve hadith dhe pejgamberit alayhis salam që i kanë dëgjuar sahabët, ata i kanë pa me sytë e tyre, dhe ka ardhur në transmetime se kur janë godit mushrikët nga ana e melaqeve, thot ju kanë mbetë thot si shaj, si gjurmë në trupat e tyre, një shaj e gjelbert. Pra si goditje që i kanë godit melaqet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i është treguar nga ana sahabijut gjurma e këtij mushriku që është godit, pra në hunën e tij, në faqen e tij dhe shenjë e gjelbër që i kishte mbetur, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë sadaqta të vërtetën e ke thonë, dhalika madadun min as-sama'i thalitha, thot kjo ndim ka ardhur prej qiellit të tretë. Pra melaqet e Allahut subhanahu wa taala janë përzgjedh që me ardh dhe me ju ndihmu muslimanëve në luftën e Bedrit. Gjithashtu transmetohet nga Aliu radhiyallahu ta'ala anhu se në luftën e Bedrit thot një sahabi që ka qenë me 7 shkurtër apo me trup ka qenë i vogël, thot e kishte kapur rob Abbas ibn Abdul Muttalib, pra xhaxhain e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që në këtë kohë ka qenë mushrik, pra ende nuk e kishte pranuar islamin, dhe të cilin e kishte kapur rob dhe e kishte dërguar tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe transmeton Aliu radhiyallahu anhu se ky ansar apo ky musliman me 7 shkurt, pra i vogël në krahasim me Abbasin që ka qenë i madh,
thot e kishte sjell rob të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa pra situata jep të kontrast se Abasi ishte i madh, kurse ky sahabi apo ky ansar ishte i vogël. Po se si kishte ka prapa atë. Pastaj Abasi i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot se mua me ka kapur, thot rob, një person i cili kishte flokë të gjata në njërin anë, dhe kur thot fytyrë thot me të bukur, nuk kam pa thot se sa fytyra ti, dhe kali ti thot e kishte një balosh në ballin e tij, dhe ka ardhur transmetime se kuajt që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit kanë pas një balosh të bardhë në ballin e tyre, ndërsa hekimet i kanë pas të gjata për rreth shafës. Kështu ka ardhur transmetime. Dhe Abasi, domethënë, i thashte që mua me ka zënë rob dikush tjetër, jo ky. Ndërsa ky sahabia, ky ansari, insistante që ajo është që ka ka prapë Abasin. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot, uskut, thot hesht, faqad ayyadaka Allahu ta'ala bi melekin kerim, thot herë se ty të kanë ndihmuar Allahu xhelalu ala me një melek fisnik apo bujar. Pra e ka dëshmu Abasi se është kapë i dikujt tjetër e jo prej këtij ansariut. Dhe shembujt janë të ndryshëm. Pra nga kjo që ndëgjua vëllezër të nderuar shumë se si ushtari i parë në luftën e Bedrit, pra kanë qenë me laqet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ndërsa sa i përket ushtarit të dytë, dhe që është ushtari i Allahut xhallahu ala në çdo kohë deri në kiamet, derisa të vjen Isa i birit Merimes alayhis salam, është merë dhe friga që Allahu xhallahu ala hidh në zemrat e pabesimtarëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith, nusirtu bir-ru'b masirat ash-shahr. Thot jam ndihmuar me frikë, thot një muaj me herët. Dhe gjithashtu Allahu xhallahu ala thot në Kur'an, sa ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima shraku billah. Do hidh frikë dhe të merr në zemrat e atyre që kanë bërë kufër, dhe i kanë bërë shirk Allahut subhanahu wa ta'ala. Aja që është e çuditshme këtu, po nga ata që janë të dobët, pra në këtë rast që ishin numër të pakët dhe të paramatur se që kemi shpjeguar për ushtarët në luftën e Bedrit, pra se si ata që kanë qenë më të fortë në numër, në armatim dhe përgatitje, janë friksu për atyre që janë më të vegjël. Edhe gjithashtu e kemi shpjeguar se kur ka ndalë ushtria e Mekës në ballafaqim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se si koka dhe generalat e ushtrisë së Mekës janë friksuar në ballafaqim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe e kemi shpjeguar se si disa herë kanë biseduar me Abu Jahlin për mos me u ballafaque me muslimanët, pra këto vërehet frika e tyre dhe Allahu subhanahu wa ta'ala pra i ndihmon besimtarëve duke hedhur frikë në zemrat e armiqve, dhe frika është ushtar për ushtarëve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Ushtari i tretë në luftën e Bedrit që ka qenë vëllezër të nderuar ka qenë qetësia, siguria dhe gjumi apo dremitja që i ka kap sahabet radiallahu anhum. Pak a shumë kemi shpjeguar për këtë mrekulli, mirë po ashtu siç Allahu xhelalu ala ka hedhur tmerr dhe frikë në zemrat e armiqve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njashtu Allahu xhelalu ala ka hedhur qetësi, siguri dhe gjumë tek sahabet para ballafaqimit dhe takimit me armiqt. Dhe në këtë situatë, pra, vetë fakti që kur dikeze gjumi para ballafaqimit me armikun jap me kuptues se ai person është i qetë në zemrën e tij. Nga se gjumi nuk zë prej frikës, mirë po të zë për shkak sigurisë dhe qetësisë që e përjeton besimtari në zemrën e tij. Allahu xhelalu ala ka thënë këtë në Kur'an, thot idh yughashikumun nu'asu amanatan minhu, thot përkujtoni kur Allahu xhelalu ala bëri që juve t'ju zë gjumi, dremitja. Dhe kjo ka qenë para ballafaqimit pra me armiqtë e Allahut subhanahu wa taala në luftën e Bedrit, dhe thuhet në koment që kanë ndodhur kur janë rëndit në safa sahabet. Dhe siç kemi shpjeguar, shpatat ju kanë rënë prej dore, dhe kjo ka qenë një lloj
një lloj freskimi për ta dhe qetësie dhe para përgatitje për ballafaqimin me armikun. Prandaj edhe qetësia, siguria dhe kjo dremitja që ju ka ndodhur besimtarëve para takimit ka qenë ushtar për ushtarëve të Allahut xhelalu ala, ka qenë rahmet për Allahut subhanahu wa taala për besimtarët. Ushtari i katërt, vëllezër të nderuar, ka qenë zbritja e shiut, që ka qenë freskim për besimtarët, ndërsa ka qenë pengesë për armiqët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit. Thot Allah xhelalu ala huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Ai është Allah i cili zbret shiun pasi ata ta kenë humbur shpresën që do bjen dhe e shpërndon rahmetin dhe mëshirën e tij të besimtarët. Allah xhelalu ala shiun pra ka quajtur rahmet. Shiu është rahmet. Dhe thot Allah subhanahu wa taala wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih. Dhe Allah ka zbrit shi prej qiellit që t'ju pastron juve me të apo nëpërmjet tij, wa yudhhib ankum rijza ash-shaytani, dhe që t'ja largon ato cytjet dhe veset e shejtanit, nga se disa prej sahabëve transmetohet që janë zgjuar gjunib, dhe njeriu kur është në atë gjendje është një lloj plagështie. Thot waliyarbita ala qulubikum, dhe nëpërmjet shiut Allahu azza wa jalla u ka forcuar juve bindjen, wa yuthabbita bihi al-aqdam, dhe u ka forcuar këmbët e juaja. Pra Allahu subhanahu wa taala ka lëshu këtë shi, dhe siç kemi shpjeguar në dersën e kaluar, në tokën e muslimanëve e ka bërë tokën e fortë dhe ka qenë freskim dhe pastrim për besimtarët, ndërsa për pa besimtarët në vendin tjetër është bë toka me llëç, është bë e vështirë domosdoshmë për të ecur dhe ka qenë për ta dënim. Shikoni pro njëjti shi, për besimtarët ka qenë rahmet, ndërsa për pa besimtarët ka qenë dënim. Ushtari tjetër i Allahu xhelalu ala që ka qenë dhe shumë interesant apo mjaft i çuditshëm subhanallah, dhe kjo është mrekullia Allahu xhelalu ala dhe keramet për evliat e tij, pra që ka ndodhur në luftën e Bedrit, e që është zvoglimi dhe shumëfishimi i numrave në sytë e dy palëve. Subhanallah, dhe këto Allahu xhelalu ala tregon në Kur'an. Pra vëllezër të nderuar, Allahu subhanahu wa taala ka bërë që të pabesimtarë, që ishte numri tyre 1000 e më tepër, ka bo në sytë e muslimanëve mu duk pak. Ndërsa musliman në sytë e pabesimtarëve mu duk shumë. Kjo është mrekullia Allahu xhelalu ala. Dhe Allahu xhelalu ala ka përmend këtë në Kur'an. Pra, e kemi të cekë se musliman kanë qenë 314, ndërsa pabesimtarët kanë qenë 1000 e më tepër. Dhe ishte planifikim, pra i Allah subhanahu wa taala, nëse e lexojmë Kur'anin e vërejmë se plani Allah xhelalu ala ka qenë që patjetër këto dy ushtrim u ballafaqu. Dhe mos mu tërhiq asnjëra prej tyre. Pra vetë fakti që Allah azza wa jalla ja mundson muslimanëve me po numrin e pabesimtarëve pak, dhe ja mundson gjithashtu e mushrikëve me po numrin e muslimanëve pak, atëherë që se cili me lakmu dhe më honë ballafaqim me njëri tjetër. Pra më ndodhë ballafaqimi pa tjetër dhe mos mu tërhiq as njëri prej tyre. Dhe mushrikët, si që kemi shpjeguar, kër i kanë dërguar agentat e tyre, për tyre kanë dërguar Umejri ben Wahbin, dhe ai pasi që ka kontrollu ushtrinë e muslimanëve, mos kanë bënë ndonjë prit, ka ardhur ka thonë ata duhet me kanë 300 dhe 320. Po me gjithat, subhanallah, Allahu xhelalu ala ka bëu që prapë në sytë e qafira, musliman mu duke dhe më pak se so ky numër. Kështu Allah azza wa jalla ka shpoq atyre, domthon grupin apo muslimanët përballë tyre. Njashtu dhe muslimanët, vëllezër të nderuar, i kanë po mushrikët në numër të pakt. Ka ardhur disa transmetime se Abu Jehli ka menduar që muslimanët nuk janë më shumë se 100. Ndërsa transmetime që ka ardhur prej Abdullah ibn Mesudit radhiyallahu anhu, se e ka pyet njërin prej sahabëve, i ka thonë,
e të rahëm seba'in, a me ndën që janë 70 ata, a i sahabiu ka thonë numri tyre mundet me arrit deri 100. Por shikoj se si Allahu Azza wa Jall ka po që në sytë e sahabëve, ata mu duk ju ma shumë se 70 dhe 100. Dhe kjo është një lloj kuraja apo një lloj force, domethënë për me ju vërsul, domethënë armikut. Edhe Allahu Xhelalu Ala thot në Kur'an: "Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalila." Dhe përkujto thot kur ju dy palët u ndeshet, dhe Allahu bëri që në sytë e tyre ju më duk pak. Wa yuqallilukum fi a'yunihim, ndërsa në sytë e juve u azvogloj numrin e tyre. Hapshe, domethënë të dy palët. Thot li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, për ta realizuar Allahu xhallahu ala qëllimin e tij. Wa ila Allahi turja'u al-umur, dhe vetëm tek Allahu subhanahu wa ta'ala kthehen çështjet. Dhe thot Allahu xhallahu ala gjithashtu në Kur'an: "Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata." Thot me të vërtetë në ballafaqsimin e dy palëve, pra ushtrisë e Bedrit dhe ushtrisë e mushrikëve të Mekës, thot ka pas prova dhe shenja për juve. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, njëra po luftonte në rrugën e Allahut, wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlihim ra'yal 'ayn, ndërsa tjetra palë ishin qafira, mirë po i shihnin palën tjetër, po i shihnin muslimanët dy fish në sytë e tyre. Allahu xhelalu ala po na tregon se qysh u ka shfaq muslimanëve qafirat. Pra këto ajete vëllezër të nderuar nuk janë ajete që tregojnë në ngjarje kalimthi, mirë po mrekullinë Allahu xhelalu ala, dhe tregojnë ushtarin e Allahut subhanahu wa taala se si Allahu xhelalu ala ka dërguar këtë ushtar, pra që të musliman më duk pa besimtar pak, dhe të pa besimtar më duk musliman pak, dhe pastaj me undesh të dy palët ball për ball. Ushtari tjetër për ushtarëve të Allahut dhe ushtari i gjashtë në këtë rast ka qenë vëllezër të nderuar për qarja e pabesimtarëve. Akhnes ibn Shurejki na shpjegoi që ka qenë një prej mushrikëve i cili ka tërhiq 300 ushtar, pasi që ka marrë vesh lajmin se Ebu Sufjani e ka tërhiq apo e ka shpëtuar karavanin e tij. Dhe është rregull vëllezër të nderuar se kur muslimanët janë të bashkuar, pra kur muslimanët janë të bashkuar dhe kur muslimanët janë në rrugë të drejtë, Allahu subhanahu wa taala u apërçon armikun e tyre. Dhe kjo bëhet në dobi të besimtarëve. Amo kur muslimanët përçohen, Allahu azza wa jalla ja u bashkon armiqet. Një sikur se ndodh edhe sot vëllezër të nderuar. Pra ja bashkon kundër atyre. Pse? Se muslimanët janë të përçuar. A ditë kur të bashkohen muslimanët, atëherë ata përçohen. Njëta ka ndodhur në luftën e Bedrit. Dhe në dersën e kaluar e kemi shpjeguar se si kokat e kufrit duke dalë në Bedër, se si kanë qenë të përçar, dhe si i kanë fol njëri tjetrit mos me u ballafaqu, pastaj si kanë nxit njëri tjetrin me dalë në luftë, pastaj domthon kanë qenë të përçar, dhe para menda apo imagjino në luftë kur generalet janë të përçar, atëherë dështimi i tyre u vjen nga ata nuk e kujtojnë. Pra edhe kjo është një prej ushtarëve të Allahut që Allahu azza wa jall e hedh tek pabesimtarët. Ushtari tjetër apo ushtari i shtatë i Allahut që ka qenë në luftën e Bedrit ka qenë ushtari i bereqetit, apo bereqeti vëllezër të nderuar. Por çka është bereqeti? Bereqeti është domthonjë një diçka e vogël e rrit në diçka edhe ban të madhe. Pejgamberi alayhis salam ka marrë një grusht me dhej luftën e Bedrit dhe ka hedh ka mushrikt. Edhe ka thonë shahatil wujuh, u shëmtofshim fytyrat e juve. Keni dalë me luftu Allahun, keni dalë me luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Allah azza wa jalla ka zbrit në ajet Kur'an për këtë grusht dhej që ka hedh pejgamberi alayhis salam. Dhe thot Allah në Kur'an: "Wa ma ramejte idh ramejte, walakin Allah rama." Ti nuk i vrave ata kur i vrave, por Allah është ai i cili i vrave. Apo ti nuk hedhe kur hedhe, por Allah hedhi. Allah i gjujti ata. Pra të regon për vdekjen e kokave të kufrit. Pra se si ky dhej u boj bereqetshëm kur ka gjuajtur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe u ka vërbuar sytë e zemrës dhe sytë e ballit mushrikëve të Mekës.
Gjithashtu, bereqeti të qertja e vrosjes e Abu Jehlit. Vrosja e Abu Jehlit është mjaft interesante se si ka ndodhur, vëllezër të nderuar. Kanë qenë dy sahabi, njëri prej tyre ka pasur emrin Muadh ibn Amr ibn Jamuh. Ky sahabi ka pasur 13 vjet. Kurse tjetri ka pasur emrin Muawidh ibn Afra. Ky ka qenë 14 vjeç. Dhe Abu Jehli ka qenë domethënë rrethekun për ushtarëve të tij. Dhe transmeton Abdurrahman ibn Auf se këta dy ansar i kanë thonë Abdurrahman ibn Auf të oj. Na tregot cili është Abu Jehli. Pa arsye se nuk e njoh. S'ka pas atë televizione me i pa nëpër rrjetet sociale. Dhe thot, po çka ju lidh ju me ta, se çka doni me bë me te? Thot, kena ndëgju që ai ofendon dhe fyn pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe imagjinoni, njëri prej tyre 13 vjet, tjetri 14 vjet, i vërsulën e Abu Jehlit, e thyn atë para rojen që ka qenë, domethënë duke mbrojtur për ushtarëve të tij, dhe pastaj e godasin e Abu Jehlin lanetullah alaihi, faraonin e këtij umetit dhe e plagosin duke e lanë, domethënë të shtrirë në tokë. Dhe pastaj shkojnë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe secili prej tyre pretendonte që e ka mbyt. Pastaj pejgamberi sa më thot, mi tregoni shpatat e juaja. Dhe pasi që i tregojnë, thot, të dytë thot e keni vrarë ju atë. Pra shpërblimin e keni arritë të dytë. Kurse Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu e ka kërkuar Abu Jehlin, nga se ishte sprovuar prej tij në kohën e Mekës, dhe pastaj e takon pak para se me dho shpirtin, edhe Abu Jehli ja ka prej veshin Abdullah ibn Mesudit radhiyallahu anhu, dhe pastaj thot, el udhunu bil udhun, thot veshi për vesh, wa ras ziyade, kurse thot ku ka shtesë. Dhe ka mbyt Abu Jehlin, faraonin e këtij umetit, e ka mbyt domethënë në Bedër, dhe këtu gjithashtu pra shohim bereqetin e këtyre sahabëve, pro këtyre dy djelmosha që me rregullat domethënë bashkëkohore, këta ende s'janë quajtur domethënë as djelmosha, domethënë kanë qenë ende në rangun e fëmijëve, se nuk hen me ligjet e këtyre deri në moshën 18 vjeçare, në moshën madhore. Dhe subhanallahu, pra këtu është shumë bereqeti si ka qenë ushtar për ushtarëve të Allahu xhelalu ala. Ushtari i tillë, vëllezër të nderuar, ka qenë ëndrat. Pra ëndrat nuk janë që duhet me janë shkaluar. Nga se një sure apo një ngjarje, një pejgamberit Jusufit alayhis salam ka filluar me ëndër, por ka përfunduar me realitet. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'ya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Tha po vëm, kjo është komenti e ëndrës time, ka po Zoti realitet. Që kishte parë dillin hanën dhe në ty duke i rënë në sejdë. Ose si thot pejgamberi alayhis salam në një hadith, ëndrat janë shpallje për shpalljes, dhe janë një 4/6 pjesë e shpalljes. Prandaj ëndrat gjithashtu kanë qenë si harish, si për mushrikët për vdekjen e tyre, po në njëjtën kohë dhe për muslimanët kanë qenë i gzim dhe si harish dhe mysh dhe për fiturin e tyre. Sa i përket prej mushrikëve, vëllezër të nderuar, transmetohet nga një person i cili ka pasur emrin Juhaym ibn Salet. Ky ka qenë prej familjes pejgamberit, prej familjes të Abdul Muttalibit, pra familjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po ende ka qenë mushrik. Ka khilafe, a ka pranuar islamin as e ka pranuar, mirë po disa dietarë thonë që ka vdek duke mos e pranuar islamin. Edhe ky person e ka po një ëndër, sikur ka ardhur një person i hypur në devën e tij. Dhe këtë ëndër e ka pohe në Mekë pak para nisjes në Bedër. Para se me dalë, domethënë ushtria me kasën në Bedër, para se mu nis për në Bedër me luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe ëndra e këtij mushrikit, vëllezër të nderuar, ka qenë se domethënë ky person i cili ka ardhur në ëndër, i hypur në devën e tina, ka lajmërue se kanë mu mbyt kokat e kufrit. Dhe i ka përmen me emra, e ka përmen Utben, Shejben, Walid ibn Mughira, filani, Abu Jehlin e kështu me radhë, i ka përmen të gjithë kokat e kufrit.
Dhe kur u qu, kë e ka tregue ëndrrën. Kur e ka ndëgju Abu Jehli sa nuk u shmend pe ëndrrës, domthon kur e ka ndëgju këtë. Dhe ka thonë, ja, edhe një profet na doli prej familjes Abdul Muttalibit. Subhanallah, kja ëndër një mend ka ndodhur ashtu qysh e ka po. Mirë po, ka qenë e frikshme, po rahmet mbrëndësinë e saj që ai mu pendu. Mos me luftu Allahun, mos me luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe pastaj Abu Jehli ka thonë, do shohëm nesër, pra kur dalim ballafaqim me Muhammedin, se kush prej tyre do fiton. Pra do shohëm ballafaqim se kush ka me mbyt dhe ka me vrar. Edhe në fakt ka dalë ëndra qysh e ka pa Juhejm ibn Salet ibn Abdul Muttalib. Gjithashtu ëndra tjetër ka qenë ëndra e dytë nga Atike të bintu Abdul Muttalib. Atike ka qenë vajza e Abdul Muttalibit, që i bjen halla e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kja vëllezër të nderuar, gjithashtu e ka po një ëndër shumë të frikshme. Dhe e ka thirr Abbas ibn Abdul Muttalibin, pra axhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për t'ia treguar ëndrën. Dhe i ka thonë, o vllai im, thot vallahi, thot e kam posët një ëndër, thot natën e kaluar, thot, e cila me ka tmerruar dhe me ka shqetësuar. Edhe thot, me të vërtetë, thot, friga dhe tmerri, dhe një musibet, një bela e madhe ka me godit të popullin tanë. Pra, unë e thot, po ta tregoj, thot, këtë ëndër, ama thot, ti thot, mos ja tregoj, thot, askujna. Thot, e kom pasët një ëndër që pas 3 dite, subhanallah, kja ka pohe edhe ditët jenë cekën këtë ëndër, se të mbytet Abu Jehli. Dhe si kur thët ka ardhët një person, edhe është ndalë thët në kodrat e Mekës, hypur mbi devën e ti, dhe pastaj thët e ka gjuni guri thët të poshtë, dhe ai guri thët është bërë thërmi, dhe pastaj ka hy në shtëpiat e gjithë secilit, edhe pastaj thët jenë lythët shtëpiat e kokave dhe generalave të Mekës thët me gjak. Dhe ja tregon këtë ëndër Abbas ibn Abdul Muttalibit, pra vllaut të vet. Pastaj Abbasi radiallahu anhu, ose masani ka pranu islamin, ja ka treguar këtë ëndër Walid ibn Utbes. Pastaj Walid ibn Utbe ja ka treguar babës e vet, Utbe ibn Abi Rabias. Pastaj ëndra ka mrije tek Abu Jehli, edhe Abbasi ka shkue me bota tavaf tek Ka'bja. Pastaj ju ka drejtu Abu Jehli Abbas dhe i ka thonë, o Abbas, thot, a ke ndëgju, thot, për atë profetën që i shdojë, thot, në mesin e familjes tuaj, pra të Abdul Muttalibet. Pastaj thot, që ka ndodhë? Thot, përveç ati profetit ma herët, thot, na ka dalë, thot, edhe një profetet, thot, nga gratë. Pra për Atikën, e cila kishte pa këtë ëndër, dhe kjo kishte dhënë edhe afat, pra se kjo do realizohet mrena 3 dite. Dhe subhanallah, nuk kanë kaluar as 2 ditë, ka ardhur Damdam ibn Amr el-Ghifari që ka dërguar Ebu Sufjani me i lajmëru me kazët se Muhamedi dhe shokët e tij kanë dalë karavanit në prit, dhe pastaj është mobilizu ushtria me kase dhe ka dalë në Bedër me luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj në ditën e 3 është mbytë Abu Jehli. Pra kjo ka qenë ëndra e dytë që ka pohe Atike, që ka po dhe më honë në Mekë para nisjes së Bedrit. Është interesant, vëllezër të nderuar, jo vetëm ky faraon, mirë po edhe faraona tjerë, sikur se ka qenë Kisraja, ka qenë gjithashtu Herakliu, Rustemi, komandanti i Persis, dhe shumë prej mbretërve të mëdhej kanë pa ëndra para vdekjes së tyre, së ballafaqimit të tyre muslimanët, mirë po megjithatë, fe innaha la ta'mal absar, që thot Allahu në Kur'an, nuk qarrohen apo nuk vërbuhen syt,
walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, mirë po vërbuan zemrat të cilat janë në gjaks. Dhe këtyre ju kishin vërbuar zemrat e tyre. Dhe gjithashtu prej ëndrave ka qenë tek muslimanet, pra se muslimanet e kishin parë para ballafaqimit një ëndër që ishte kon për gëzim për ta. Dhe thot Allahu idh yurikahumullahu fi manamika qalila, për kujtoj kur Allahu azza wa jall u shfaqi u diftoi juve në ëndër numrin e tyre të pakt, pra numrin e mushrikëve. Walau arakahum kathiran lafashiltum, dhe po t'ja u kish shfaqë Allah se numri i tyre është i madh, ju kishit me dështuar. Wala tanazatum fil amr, dhe kishit me u përqon ndërmjet veti. Walakin Allah sallam, mirë po Allah ju shpëtoi juve. Innehu alimun bi dhati sudur, Allah e din çfarë fshihin gjuksat dhe zemrat. Dhe shikoni këtu Allah azza wa jalla thotë walau arakahum kathiran lafashiltum, sikur t'ja u kish diftu ëndër numrin e tyre të madh kishit me dështu. Mirë po Allah xhela wala ka bëu që sahab me poa atnat ëndër se numri i tyre është i vogël. Pra nuk është numri i tyre i madh. Dhe thotë Allahu wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, dhe ushtrinë e Zotit të nuk e di kush pos ti. Në këtë rast pra edhe ëndra ka qenë ushtar për ushtarëve të Allahut. Ushtari 9, dhe që e cekon fillim që dy për ushtarëve janë për muhabit, është pra Abu Gjehli dhe Iblisi. I 9 Abu Gjehli, i 10 është Iblisi. Pra Abu Gjehli shumë se si ka nëzit, dhe si ka shtyje kokat e kofrit dhe poplën e Mekës me dalën ballafaqim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pasi jenë këshilluar prap, e kanë këshillu që mu tërhjek, e kanë zit pa tjetër me luftue, pa tjetër me ndodh lufta mes muslimanve. Pastaj se si kanë zit Umej ibn Khalaf, edhe pse kështë lajmëruar shokët i tij më herë se që kemi sqaruar se e kanë dëgjuar pejgamberi sa më duhet të thonë që ushtria Muhamedit alayhis salam kanë me të mbyty. Dhe Umej ibn Khalaf ishte munduar që ta dërgonte dikën në vend të tij, pastaj e kishte bler devën më të mirë për të tërhekur. Pastaj edhe luftën e para betejës të mëhondi ishte munduar që mos ndodh ballafaqimi. Mirë po shohim se si Abu Gjehli i kanë nxit që pa tjetër me dalë domthon në luftë. Dhe në një aspekt Abu Gjehli domthon u dal në favor të muslimanëve dhe i ka sjell dëm vetë dhe i ka sjell dëm domthon mushrikëve të Mekës, të cilët e kanë pësuar në luftën e Bedrit dhe kanë rrotë të gjithë kokat e tyre. Dhe ajo është interesant, vëllezër të nderuar, se që ka përmend Ibn Kathir rahimahullah, me vdekjen e kokave të kufrit, pra në Bedër, është hap rruga e davetit të Islamit. A din sa pengesë kanë qenë këta deri në këtë ditë për mos me lënë Islamin me kalu. Këta janë kanë bllokade, janë kanë band, nuk kanë lënë me kalu e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për të arsye kemi posë që numri i sahabëve apo i muslimanëve në Mekë ka qenë shumë i vogël, 13 vjet s'kishte kaluar numri i tyre as 100. Për shkak se këta ishin pengesë shumë e madhe. Prandaj me rromjen e tyre në hap dyert e davetit. Dhe këtu e vërejna domthon se sa të rrezikshëm janë tagutat, o sa të rrezikshëm janë domthon kokat e kufrit të cilët e luftojnë Islamin dhe muslimanën çfarë do zamani qofshin ata. Tha mushtari tjetër në këtë rast, që është edhe më i çuditshëm domthon se ai Abu Gjehlit është vetë Iblisi i mallkuar. Pra Iblisi nuk ishte mjaftuar vetëm me vezvese apo me cytje me ndihmue mushrikët, mirë po ai ishte personifikuar në formën e Suraka ibn Malikut dhe kishte dalur në anën e mushrikëve dhe u kishte thënë atyne inni gjarën lekum, unë jam dimtar juaj. Dhe kur jenë taku apo kur jenë po të dy ushtrit, ushtria muslimanëve dhe ushtria e Mekazve, atëherë ndëgjani çfarë thot Allahu në ajetin e 48 të surës Anfal, sistem kjo sure, pra është surja që flet për luftën e Bedrit. Shejtani i mallkuar i ka undapi ushtrisë që ju ka premtuar fitore dhe u ka thonë inni bari'un minkum, unë distancohem për jush. Inni ara ma la taron, jam duke parë çka nuk jeni duke parë ju.
inni akhafu Allah, unë I friksohen Allahut, wallahu shadidul iqab, Allahu ka dënimin e rëndë. Pra shejtani iblisi, kur e ka po Gjibrilin a.s. dhe kur e ka po Mikailin, të cilët kishin orë në ndin dhe I muslimanve, atër në kasale akibeji, ja kanë bëhë me të katërtat e ti. Tamam edhe këtë Allahu xhela u ala thot në Kur'an, wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, për kujto ku shejtani u zbukuroi veprat e tyre mushrikëve të Mekës. U zbukuroi që me luftu pejgamberin alayhis salam dhe sahabët. Dhe çka ju tha? Wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas, askur s'ka mundësi se juve më ndihmu, domethënë ju mpush për njerëzve. Wa inni jarun lakum, dhe unë jam ndihmtari juaj. Falamma tara'at al-fi'atan, thot Allah, dhe kur u pon të dy ushtrit, naqasa ala aqibay, atëher ai janë mbathi me të katërtat, wa qala inni bari'un minkum, dhe thonë distancohem për juve, inni ara ma la tarawun, unë po shate që ju nuk e shihni, inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab, unë I friksohem Allah dhe Allah është ai që dënon rrept. Shejtani I mallkuar u jep shpresa, I mashtron me iluzione pasuesit e tij. Mirë po në rendin e krizav I lën ata. Tamam siç Allahu xhalla wala tregon në surën Ibrahim në ajetin 22 thot, kur do ja sillin një hutbë shejtanit në xhenem, dhe shejtani u thot njerëzve, wa qala shejtanu lamma qudiya al-amr, pasi të përfundon çështja dita e gjykimit, shejtani në xhenem u ambon këtë hutbë, xhenem live, Allahu na ruaj dhe elusallon të mos jemi prej tyre, dhe mos jemi prezant ato, u thot Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'atukum fa akhlaftukum. Allahu pa të premtu juve premtimin hak dhe të vërtet. Edhe unë pa ta premtuar, mirë po premtimi jam nuk u realizu. Pra Allahu pa të premtu nëpërmjet pejgamberëve, dietarëve, hoxhallarëve për xhenetin, për xhehenemin, se fitoria është në anën e muslimanëve, se muslimanët sprovojnë këtë dynjë kështu me radhë. Edhe unë pa ta premtuar juve ndihmë fitore kështu me radhë. Mirë po premtimi im thet nuk është bë realitet, pra nuk u realizu. Kështu që tha akhlaftukum, premtimi jam o thyje, pra ka qenë vetëm iluzion dhe mashtrim. Fela talumuni wa lumu anfusakum, shejtani mallkuar dhe thot wa ma kana li alaykum min sultan, unë s'kam pas ndaj juve kur farfurse, kur far sultanati që juve t'ju imponaja detyrimisht. Illa ande waftukum fastajabtum li, aja që unë kam bëhe të kjo që unë nuk kam thirë juve, pastaj ju mu keni përgjigj mu. Fela talumuni wa lumu anfusakum, sot mos me akuzoni mua, mirë pa akuzoni veten. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Sot unë s'moj me ju ndihmu juve, pas ju s'moni me ndihmu mua. Inna adh-dhalimina lahum adhabun elim, me të vërtet për zullumçarët kanë pas dënim të rëndë. Dhe ka ardhur domethënë ajetin tjetër, apo në vazhdim të ajetit thot inni kafartu bima shaktumuni min qabl, unë mohoj atë që ju më keni shoqëruar në adhurim me Allahun më herët, po në dynja. Inna adh-dhalimina lahum adhabun elim, me të vërtet për zullumçarët do të ketë dënim të rëndë. Dhe shejtani, vëllezër të nderuar, por në këtë rast, pra nëse meditojna luftën e Bedrit, e shohim që ka qenë sebeb apo faktor për me ndihmu musliman. Ani pse? Aju duk që është në dam të muslimanve. Dhe me të vërtet, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ushtrinë e Zotit tënd nuk e di kush posa ti. Përmendet gjithashtu me parafru këtë shembull që mos më keq kuptue, kur e ka sulmue Abu Jehli pejgamberin alayhis salam në Safa, ato e ka po një robreshe Hamzës radiallahu anhu, edhe nuk e ka po në gjojnë askush pos kësoj robreshes. Pastaj i ka thonë Hamzës radiallahu anhu, thët nipin tanë po e sulmojnë, dhe po e përsukujtojnë, dhe po për ndjekun, dhe po e gjujnë me gur, thët filani dhe filani kështu më radhë. Pastaj Hamza shkon të Abu Jehli, cili ka qenë të qabja, dhe e godet me shtizën e ty në ftyrë dhe gjakos. Atëherë dojnë me marë hakmarje mushriket të afërm të Abu Jehlit, thot, mos e sulmani, thot,
Hamzën se unë e kam sulmuar, thët, nipin e tina. Edhe Hamza këtu i ka thënë Abu Jehlit, unë e kom pranu, thët, fejnë e tina. Pra shikane, subhanallah, këtu i ka thonë Hamza për inati, po pastaj e ka përmisu një jetën dhe ka pranu islamin. Dhe me hyrën e Hamzës në islam është sforcu islami, edhe me hyrën e Omerit radiallahu në islam është sforcu islami. Me pyet vëllezër të nderuar, për shembull, sikur Hamza, sikur Abu Jehli, ta dinte që Hamza kishte me pranu islamin, me sulmin që ka bëu pejgamberi alajhi, kur nuk do ta gjunte me gur. Mirë, po në këtë rast ajo bo sebeb që Hamza radiallahu anhu me hine në islam. Prandaj si thot Allah azza wa jall në Kur'an, "Wa yamkuruna yamkurullah." Ata bojnë kurtha, mirë pa Allah azza wa jall u akurdis kurthat e tyre kundra vet atyre, edhe dështojnë ata në këtë dynja, edhe dështojnë në botën tjetër. Allahu subhanahu wa taala gjithashtu thot në Kur'an, "Walillahi junudus samawati wal ard." Dhe Allahu i posedon ushtrit e qiellit dhe tokës, wa kana Allahu aliman hakima. Allah është i gjithditur dhe është i urtë. Dhe thot Allahu në Kur'an, pra si përmbledhje gjithë kësajna të meditimin e luftën e Bedrit, wa men nasru illa min indillah, prapse kanë qenë këta ushtarët që u përmenden të Allahut azza wa jall në anën e muslimanëve, prapse wa men nasru illa min indillah, fitura nuk vjen përveç se prej Allahut. Inna Allahe azizun hakim, Allah është i plot fuqishëm dhe është i urtë. Dhe thot Allah, felem taqtuluhum walakin Allahe qatalahum, ju nuk i keni mbyt ata, ju nuk i keni vra ata, mirë pa Allah është ai i cili ka vra. Prandaj vëllezër të nderuar, të ndalmi vetëm të dy fjalë të dy sahabëve të shquar në luftën e Bedrit, të dyja transmetuar në Musnedin e Imam Ahmedit rahimahullah. Fjala e parë ka të bëjë me Aliun radiallahu anhu, se si kanë kuptuar sahab luftën e Bedr. Aliu radiallahu anhu e kemi shpjeguar se ka qenë një prej atyre që ka dalë në luftim kur kanë rënë 3 prej mushrikëve. Dhe Aliu radiallahu anhu thot, në momentin e parë kur i kanë pësu 3 prej mushrikëve, thot Aliu radiallahu anhu thot, "Faqatala Allahu ta'ala Utba wa Shayba", thot dhe e mbyti Allahu xhela wala Utban, e mbyti Shayban edhe Walid ibn Utban. Megjithëse Ali radiallahu anhu vetë kona i cili me shpatën e tij ka mbyt. Mirë po nuk tha ku mbytën. Mirë po e mbyti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndërsa fjala e dytë e sahabit është Ubadah ibn Samit radiallahu anhu, i cili thot, "Fahazama Allahu al-aduwa", thot dhe Allah azza wa jalla mpushti armikun. Po nuk ja kanë përvetësue fitoren vetës, dhe sahabët e kanë kuptuar se wa men nasru illa min indillah, fitora nuk vjen vetë se prej Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe pa dyshim që ata që janë të lidhur me Allahun, Allah azza wa jalla ndihmon. Kjo është sa i përket pra fitores në Bedër dhe meditimit të asaj se si Allah azza wa jalla ka ndihmu. Lusim Allahun azza wa jalla ashtu siç ka ndihmu Allah azza wa jalla muslimanët në Bedër, t'ju ndihmon në Gaza dhe në Liban dhe në çdo vend të botës ku që janë muslimanët duke u përsekutuar dhe duke u luftuar. Lusim Allahun azza wa jalla që këta ushtarë të Allahut azza wa jalla që u përmenden në Bedër të jenë prezent në Gaza dhe kudo që janë muslimanët. Allah shpërblet me xhennet. E qulu qouli hadha astaghfirullah li wa lakum.